kështu duken shumica trotuarve në qytetin e Shkodrës. Zaptimi i tyre nga shitësit ambulant është një fenomen që ndodhë rëndon prej disa kohësh. Për balë kësaj situate, qytetarët janë detyruar të ecin paralel me automjetet në rrugë, duke rrezikuar dhe jetën e tyre. Të pyetur nga Star Plus, qytetarët shprehen se bashkia duhet t'i japë një zgjidhje këtij problemi, duke bërë një treg të përshtatshëm për këto tregtar. Ne na pëlqen me ecë në trotuar, kur është zonën me kallabllek, ton dyqanet rresht atëherë nuk mund të lëvizim. Lirshëm, pa normal, kur se bëhet shumë kallabllek këto. Kur ecën kohë edhe komsor tjerë, me fjalë dhe shicat, po, kon ecë deri mes trotuarit, shik puçsa të dyja atje kanë ardhur deri mes. Po ç'më bë? Këta janë kushtet, këta do të punojnë edhe tjertë edhe na do t'i përshtatën e... Po të tash, ku kanë me punu njerëzit? Ku kanë me punu? Ku kanë me fitu e lëparen? S'do t'ishte po, shkanë si ju kanë kryu kushtet, se i kanë të nevojshme për me siguru i bukën e gojsë. Për zotën, kem shti se jenë alë një mosh, habit na për problemet tona, edhe këto në angatronë me më papa janë të kishe thonë kjo ame sklerozë, si bani ishtu. Po që ka në me bërë, këta janë ligjit e shtetit. Mirë nuk ashtë, po i ven punet ashtë mirë mi a gjithë gjithë kuj, se gjithë kosh pri ka shat buk del. Se me nartë të shen këtë ftoft, del plaku me punua diçka e shtynë. Aksionin nga policia bashkiake për pastrimin e trotuarëve nuk kanë munguar, por sërish pas disa ditësh, çdo gjë është kthyer si më parë.